Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu nuk pyet as për vendimet e Komisionit të Prokurimeve Publike. Në shtator të vitit 2022 u denoncua në KPP tenderi me objekt të blerje shtrat operator për sutë me bler 31 milion lek. Ky tender u fitua pagar nga firma Euromed e Ervin Forës. Pas shqyrtimit të ankesës dhe evidentimit të shkeljeve, KPP vendosi asaj kohe të anulloj procedurat dhe i kërkoj autoritetit kontraktor të rishikoj tenderin. Pas 4 muajsh me urdhër të ministres Manastirliu, Spitali i Traumës e risjellë këtë tender, por duke anashkaluar totalisht vendimin e KPP-s. Nga dokumentet shihet qartë që vetmja gjë që ka ndryshuar ministria është fondi limit, i cili është rritur me nga 30 milion lek, ka shkuar në 160 milion lek me TVSH, por fituesi mbetet sërish Ervin Fora dhe tenderi klasifikohet sërish në kontratat me flamur të kuq, sepse edhe këtë herë nuk ka patur garë të mirëfillt. Kompanitë që kanë paraqitur ofertë janë ndryshe nga ato të parat, por edhe këto, sipas Manastirliut, nuk i plotësojnë kushtet që plotëson Euromed. Kështu i ka skualifikuar në fazën e parë dhe fitoren pa konkurim fare e mori Fora. Veprime që tregojnë qartë se kemi të bëjmë me fitues të paracaktuar. Me pak fjalë, Manastirliu po e shkel ligjin me dëshirë dhe vetdijen më të plotë. Ai sa guxon edhe të përdos vendimin e KPP-s. Kjo ngre alarmin për instancat e tjera përkatëse, të cilat duket se po flet. Nëse do të blihen vërtet apo jo këta shtretër, përgjigjja nuk mund të jetë e sigurt. Por aq kosa kontrata nuk është e rregullt dhe paratë janë në duart e një oligarku tenderash. Sikur e përmendëm më lart, në shtator një nga kompanitë e interesuara e ka denoncuar këtë tender pranë Komisionit të Prokurimeve Publike. Në dokument evidentohet skema e manipulimit nga ky institucion. Në ankesë pretendohet se tenderi në fjalë ka patur një fitues të paracaktuar. Ankimuesi shprehet se të dhënat e dokumenteve tregojnë që mallrat janë marrë nga kompania prodhuese në Turqi, ku çmimi është regjistruar shumë i lirë nga oferta që ka paraqitur edhe ankimuesi, Aquaris Medical SHPK. Në këto të dhëna tregohet qartë se kompania Aquaris Medical SHPK dhe operatorët e tjerë që kanë paraqitur oferta më të lira kanë të gjithë kapacitetin të mbulojnë shpenzimet për këto mallra me prodhim nga Turqia. Por Manastirliu jo vetëm që nuk e ka marrë parasysh këtë fakt, por edhe i ka shtuar fondin tenderi. Në këtë rast tregon se edhe KPP është një institucion kufon për qeverinë.